Shpresat e shkëndijës së Tetovës si kampion të Maqedonisë së Veriut në kategorinë të rinjve për herë të tretë me radhë kanë prezantuar vendin në garat europiane, UEFA Youth League, formati i ligës së kampionëve për futbollistë të moshës 9-19 vjeç. Giganti kroat Hajduk Split eliminoi Tetovarët me rezultat të përgjithshëm 5-1, pas dy fitoreve 2-0 në Shkup dhe 3-1 të mërkurën në Split. Pas triumfit të kroatëve në ndeshjen e parë, Kuqezin Tetovar shkuan në ndeshjen e kthimit për befasi dhe avancuan me supergolin e Mehmet Riza Hamzajt në minutën 29. Mirë po Hajduk Split konfirmoi rolin e favoritit duke përmbysur gjithçka me golat e Antonovicit, Čujićit dhe Brkljaças për fitore 3-1. Përkundër humbjes, momenti më i bukur i ndeshjes ishte realizimi i shkëlqyeshëm i Hamzajt, që megjithatë nuk ndihmoi për befasi eventuale, pasi forma garuese dhe padyshim edhe cilësia doli të jetë në anën e kroatëve. Neve na duhet më shumë takime që të rritemi si ekip. Ne kemi një vit që nuk luajmë në kampionatin ton, nuk kemi gara në kontinuitet. Është shumë e vështirë që të luajmë në këto kushte. Lojtarët ton 50-60% janë të moshës 18 vjeç. Nuk kemi futbollistë që i kanë mbushur 19 vjet. Kemi bërë një ekip të përzier të moshave U18, U19 dhe U17. Neve na duhen sa më shumë takime që si klub të kemi më shumë futbollistë në ekipin e parë. UEFA Youth League është formati i Champions League për të rinj dhe shkëndija ashtu si edicionet paraprake kur eliminoi nga Nitra e Slovakisë dhe Dinamo Kiev i Ukrainës, sërish nuk arrin të kaloj pengesën e parë në Europë. Gjithsesi, vetë pjesëmarrja në një garë të tillë paraqet beneficion të madh për shkëndijen dhe futbollistët e rinj që shijojnë garat ndërkombëtare në rrugën për përgatitje sa më të mirë për të bërë pjesë e futbollit profesionist. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit Sport Mania këtu në televizionin Shenja. Me Safir kemi Ertan Demirin dhe trajnerin të ekipit të U19 të shkëndijës Berat Imerin. Kemi parë materialin e përgatitur nga mesjava e kaluar, natyrisht sa për të kujtuar gjithat që e paralajmëruam në fillim, kur i sheh pamjet e tash kanë kaluar ca ditë, ke arritur të pushosh të rikthen sërish në atë kënaqësinë të jesh pjesë e kësaj gare dhe një dueli të tillë. Nëse mund të quajmë shkëndijen pa fat që i mbin kundërshtar të fort, fati është natë që mëson diçka. Pengu më i madh ishte faton ajo momenti kur e pësojmë golin një minut pasi do më thonë momentin e bëjmë në 1-0, një minut pas asaj në pengu më i madh të dy ndeshjeve ka qenë këj moment. Pas të normal, niveli dihet i ajdukut se janë më lartë se ne, dhe të një arsye cilët i përmenda edhe gjatë intervjisës pas los janë evident. Me thane, një vite me ratë ne nuk luajmë ndeshje kampionale të në kampionatin tonë. Ne nuk kemi kontinuitet të ndeshje, dhe me thane, kontinuitet i garave mungon. Plus të ajo se sistemi i garave në ligën Youth League është shumë pak është disi i komplikum. Ne, dhe me thane, nuk luajmë ajo ekip e cili ka dalë kampion para prakis. Do me thënë, ne vjetë kemi dalë kampion me generatën 2002, këtë vit luajmë Youth League me generatën 2003. Dhe ti në momentin, kur delë me 2002 shenë kampion, nuk mund të keshë edhe 2003 shenë ashtu top si 2010. Do me thënë, ne 2010 shenë e kishim realisht një nivel pak më lartë se sa 2003 shenë. Dhe ti në momentin, kur e kemi 2003 shenë mesatarë, ne jemi detyruar të bëjmë kombinim. Improvizime, qërë. Edhe këto improvizime neve në kushtuan për arsye se mbi 70% i ekipit tonë ishte U17, U18. Dhe tani në momentin e... Dhe plus pa kontinuitet garash. Pa kontinuitet garash. Ne kemi pat futbolistin tonë 2006 ka luaj qendër brojtës kundër Hajdukit Split. Futbolist i lindur i moshës 2006. Dhe me thonë Hajduki i kishte 3 futbolist të moshës 2002. Edhe 5 futbolist të moshës 2003. Ne kishim vetëm 3 futbolist të moshës 2003. Edhe gjithë futbolistët tjerë janë 2004, 2005, edhe 2006. Pse kjo bërët? Po kjo ndodhi shkaku i asaj që ne përmenda, se ne ato futbolistët që të kishin 2000, ato e kaluan, nuk kishin drejt më të luen për unën 10, edhe disa klubit dy futbolistëve dhe me thënë u bëri kontrati, huazon një rrështë e Struga, Fitoni, edhe tjetërit e të tekse, edhe gjithë ato futbolistët tjerë janë në për klube tjerë. Dhe me thënë, kësë sistem i garave është pak i komplikuam, ta ne është për kreta shtu, po për ne është pakës ma problem. Ta ne ato cilët meren me ekipet e moshave, e kam parasishe një vjet, apo 6 muaj të rritë, bon gogje diferent, nuk është e njëtë si futboli profesionalisë, ati nuk e pardon, 20 vjet, a qëtëri 30 vjet, nuk kretë në regu. Të rritë disi është pa ma problematike ki kur flasim ki për një generat komplet. Për një generat. Në me thamë, këtë drejtim kjo na penalizoj neve më shumë. Nëse do ishim ne komplet me
ajde ma e them komplet me 2002-shin, po 4 futbolist që kishim nga 2010, nuk them se do të eliminonim Hajdukin, po Gara dhe ishe pakës ma e barabartë se sa kjo që ishte me Hajduk. Gjithsesi, Ertan, një gjë e bukur që ka organizuar UEFA, këtë UEFA Youth League, dhe qëllimi është qoftë klubi në organizim, qoftë lojtarët, qoftë trajnerët të shijojnë garën europiane si një para përgatitje për atë që i pret në ekipin e parë, ekipe si Shkëndija që luan rregullisht në Kupat e Evropës. Mos të mike mendimin, erë 2002 dhe 2006 është dallim i madh. Do të futesh burg që marrësh analizat, por kur ti bësh analizat kjo është super paraqitje. Dhe këto të gjem bashkë me trajnerin, bashkë me kryesin, duhet të jenë krenar për këtë paraqitje kundër një giganti. Dihet se skuadrat në Kroaci ata e kanë Hajdukun B për shembull, ato edhe e kanë shumë makullaj lojtarët e vet atë çka e tham më herët. Por UEFA e ka bërë këtë që siç e the ti, ata ta shijojnë edhe vetvetiu të motivohen. Si lojtarët ashtu trajnerët po edhe kryesia se gjërat në Europë që luajnë Champions League apo UEFA Liga dhe këto garat e reja, ato sjellin emocione të cilat nuk mund ti në këtë ligën tonë të Maqedonisë. Edhe handicapi më i madh që kemi përmend ne, ti 2 vite pothuajse nuk ke garë në vendin tënd. Kurse gjithë ekipet luajnë çdo javë ndeshje miqësore. Ku është logjika e mos luajtjes së gjenerata e treja? Mendojmë shumë më herë do të desh që të lejen lojtarët kur e shefti se jam unë çdo ditë i shoh gjeneratat e reja duke filluar prej 2006 e këndeja. Ti ke 2-3 ndeshje në ditë që luajnë. Është një çështje politike kjo. Është po përson lojtari, përson ekipi, përson trajnerët. Përson edhe vendi, po edhe tash ato inatat neve. Ti stagnon. Ti faktikisht i ke lojtarët sikur me qenë ato... Po disa prind janë kujtuar, si... do fillojnë kjo gara fëmijëve apo ta fusë në basketbol apo në një sport tjetër djalin, sepse nëse futbol s'do luhë. Po shumë i ke që janë të luhat shumë karakter, që nuk janë të bindur për të vazhdu futbol, këtë periud e kanë lanë futbolën. Qartë. Kanë shtu pesh, nuk ka gara serioze, nuk është kjo punë që du të vazhdojmë. Ja, dhe unë është tu. Një ndër ato i... Vetëm përmendë i faton, pasim baroj loja, Artan, dhe bisedoni me trenerin Hajdukut, Splitit, atë trenerin e rive, trinve. Dhe tani gjenë arsye, dhe me thonë, 20 ditë të fundit, ekipi Hajdukut 1-19 nuk ishte pat ndeshje. Dhe me thonë, një ndeshje kishin anulluar... Ti a thore 400 ditë, a i thore. Një ndeshje kishin anulluar kundër Osijekit, shkaku i Covidit, disa futbolistë Osijekit kishin dalë pozitiv, u kishë ndodhë pauza e reprezentacioneve, tha, nuk ishim rritëm, tha, 20 ditë kemi patë pauzë, tha, edhe nuk ishte ajo si duhet për ne. Edhe unë vetëm më shqyqoj, tha, ne, edhe nuk i thënë se e fritëm. U da është i replikosh. Jo, i tregova unë pas të. Edhe asy e ditë e ati, do me thëmë, se paracitja ati nuk ishte pozitiv, tani për, vetëm për bisedë. Qarë. Ishte edhe ajo se futbolistët e atine kanë qenë të impresionuar të luajturit në poljut. Pa nëse ju jeni të impresionuar të luani në poljut apo me reflektuar atër, qka të themi ne? Unë nuk desha të ndërpresë Sertanin dërisa po fliste, kur thenim qka përfitojmë nga pjesëmarrja në UEFA Youth League, me gjithë sukseset e mëdha që ka bërë Shkëndija, ka luajtur me ekipe me namë si Milan, Salzburg, apo mos i numëroj, Tottenham, Shkëndija nuk ka luajtur asë njërë ekipi parë në poljut. Dhe këta quna, me gjithë ju, e shijuat një farë mënyre, bët një gjë që s'ka bëjë kipi parë. Sidomos për ne generata cilet pak e kemi kapat kohën e Jugoslavijës, ne edhim ku s'ka qenë Bokshiqin e atë kohë. Pa di më qëfar emocioni vetë kur thonin Shkëndija me Hajduku. Pesha Hajduku. Ne jarnin edhim gjithë qëfar futbolist e ka qenë. Ne edhim ajo shkollë qëfar futbolist, qëfar nivelli ka nëzirë. Tani nëse po ljudi ka qenë, jo mi bindë që edhe tani pajtojtë sa diumi më i bukur një Jugoslavijë. Dhe me thonë vitet 80-ës është bërë dhe sot ngelen ajo bukurinë. Një model, qarë. Edhe aty afer, okej, kretë ato momentit cilë të përjetuar. Që të dhe të thush afer? Afer edhe deti ishe aty afer po ljudi. Dhe me thonë ajo kretë, ajo në momentit kur... Formohet një pejzash e papara. Jo rastisht e kanë bërë aty, stadion. Dhe me thonë, për kretë ato gjithë... E punë e kroade, ku së shkonë me ndja? Ato janë, jo një hapë, po shumë hapa paranesh. Unë e tham pak më parë vetë televizion Hajduk Split. Ne po flasim këtu, do bëjmë një emision të mirë, apo jo? Që... Duhet të mësojmë. Vazhdojmë mbetimi me Youth League. Ertani tha, më herët është shumë rëndësi
ndaluash apo s'ndaluash në Champions, qoftë ekipi par, vendit par, Shkëndija apo ekipet tjera, aty fshihet burimi apo gjitha ajo që duhet të bazohen ekipet tjera në raport me prurjeve nga jashtë, po sa qërishë mos futëm në atë temën e prurjeve me cilësit dyshim. Shkëndija merë pjesë dhe është hera e tret në 5 vitet e fundit në Mosgabofsha, Nitra, Dinamo Kiev dhe Hajduk. Hajduk Split. Po fazë lagit që musa edhi aty u ka shitë. Po. Ndeshen kunder Nitrës. Slovak, po. Mu më kanë thanë ato drejtore, ne kemi pa këtë letarë dhe ne duhet me çdo kusht ta marrim. A me pas karanci kjo punë e justitjes, e? Shumë djekët ajo nga skuadrat e mëdha. Ska u të Shumë djekët këta Youth Liga, kur futen grupa, kur ka ndeshje, kur vinë pranvera, kur janë ata gjysmë finale, katërtaj finales. Pa ato i ke shumë itën, pas ta i transferohen në skuadra shumë më të mëdhaja. Red Bull Salzburgi që mundi Shkëndijen në gjirën e tretë të Champions Ligës, kualifikimeve, para sa viteve ishte ekipi që mbrinin finale për Ugdi dhe që Raho Vardarin shkup 7-0. Komplet ekipi bashkë me trenjeri. Rat pritet që kush në ekip parë. Ta edhe të është erth fjallet e erth me këtë matematikën e Red Bull Salzburgu. Të kotë nuk ishte e kësha planifikuar. Onda rejona është e netu dhe e tim Skandina, jo është e pa diskutushme. Vetëm deshet ndërlidhe me dhe me këtë teorinë që lënë e tha Ertani. Drejtor sportiv i shkollës Hajdukit fatojnë është Boro Primorac. Boro Primorac ka qenë 20 vjetë ndimë si Vengerit në Arsenal. Më tënë edhe gjatë bisedes me ati... Kjoj bi që ajë nuk di asë gjo. Gjatë bisedes, po. Rasësisht, me telefonin. Asë njësë pa qenë i pari, pa qenë ndimë si Vengerit. Po ndimë si Vengerit. Shka kam suaj ati. Dhe bilaj... Për gjithmonë e cekte se ne si shqiptarë, gjithmonë kemi patë talenta dhe Hajduki tradicionalisht ka patë futbolist mirë. Përshëndes Arben Nuhiu. Po, njërën dhe ratë. Po, pa tjetër kemi se. Problemet pastaj lindin. Po jo, po nuk vin pastaj misafir. Edhe njëherë nuk më kapi kamera një përshëndetje për Arben Nuhiu dhe uroj që të kishe shijuar këtë... Po, Arben Nuhiu, përshëndetje. Ertan, trajnerët që bën ekipet kampion të Shkëndija apo ekipet tjera. Nuk ka ndonjë statistikë këtu të ne. Sa lojtarë janë bërë kampion, pa dashin do shta e përmendi Berati, ekipi që u bë kampion, dy lojtarë kanë lidh kontratë me ekipin e parë dhe janë huazuar, të tjerët kanë dalë në ekipet tjera. Çka ndodh me lojtarët shumë shpesh kur vjen kryhet, e kryjnë atë moshën, kufirin e moshës dhe me trajnerët. Kemi parë këtu kur shpërblehet se filan trajneri bëri punë, t'i japim shansin të paktën të jetë ndihmës, të jetë një ndihmës i Wengerit. Sepse kuptohet që thotë ky më herët sipas logjikës presioni i rezultateve është shumë e qartë ajo që ndodh te Shkëndija apo sipas logjikës shëndosh duke filluar prej trajnerëve si lojtarët ashtu edhe stafi duhet të avancojë. Ndërkohë të edukohen mirë. Kush e kapat ritmin e të qenurit trajner, duhet t'i jepet rasti. Gjithë ekipat botërore e praktikojnë atë. Është mëkat i madh si lojtarët edhe trajnerët që prej shkollave nuk miren shumë parasysh. Të shumicën e lojtarëve kanë 18 vjet mbarënjë. I ke super talent. Shkëndija prapë ju gjen vendin në atë ligë, këtë ligë. Unë i kisha rastin kur isha në Shkup, mbaroi tha ku janë thashë ato çunat vitin e kaluar që i keni pasur? Tha, "Së dim ku janë." Këtë përgjigje më pa dhënë. Gjithë 18 e lanë futbolin, po. Keq. Dhe me thonë, 10 vite ka ushtru, ka stërvit, prindi vetë ka sakrifiku, a i vetë ka sakrifiku, në fund ti nuk jep një rast, ose në ekip par, ose ta huazosh edhe ta ndjekish. Por të pak të ndjekish, të pak të edhe më pak të pakën të ndjekish ku është, se ti nuk e din edhe ku është. Kjo ndodhë edhe me trajnere. Dhe me thonë, ekipi par, edhe shkolla nuk kanë pikat përbashkët ose strategjit përbashkët, të pak të në kështu funksionon të tek Shkupit. Funksionin si dy shkolla është vesh, ekipar vesh. Ata që nuk e kemi në si pik Shkupin dhe Shkëndijen, në fakt kjo është me gjithë skuha, po flasim për problematikën e futbolit, sepse të pak të në të tre dhe gjithë ata që shohin, do donim që gjërat të jenë shumë më mirë dhe të ishim shumë më lartë. Na penalizon kjo mënyrë e funksion. Nuk është normale ti 20 vjetë stërvitisht, kesh shkollë futbolin, mos dalin një lojtar.
s'ka odrët pare. Mos themi që të bojnë transferim në një ekip gigant. Në këtë pikë realisht Shkëndija ndoshta është e tepër të shumë lojtarë të kërkoj, por faktin që grup mosha të reja po fitojnë, po dominojnë në kategoritë të tyre, ja sheh hajrin Shkëndija, sepse vazhdimisht nxjerr. Vazhdimisht rregullisht ka lojtarë shkollës, ndoshta jo shumë për shkak të ambicieve, sepse Shkëndija vitet e fundit dominon futbollin vendor, por në fakt ka 3 tash mos i numëroj duke nisur nga Totre, Arbin Zinullaj, Shefit Shefiti, Fazlagiç, Florent Ramadani, Dashmir Lezi, Oktaj Poshta, ka Ensar Luma. Ka lojtar të tjerë. Pastaj mos folim që janë lojtar të ri ata. Ato nuk duhet konkurrojnë si lojtar të ri në ekip. Se lojtar të ri çdo herë kanë atë filozofi. I patjetër ka futen në lojë se un jam unë 21. Mirë, Dashmir Lezi, po të nishim matë logik, nuk duhesh të luaj edhe të generata e profesor Beratit. Po shikuam moshën. Dhe dasja 2004, dasja duhet luaj U18. Ato duhet konkurrojnë si lojtarë gatshëm, mos ta lodhin truni, ose sa të bëhet minuta 45, si ne kur ishim 3, atë e duhesh këtë pa tjetër të fillosh edhe minuta e 3, ndryshë. Po, jo, që bëhë. Ejo ishte. Mirë, për këtë faktin që ka bërë Federata e Futbollit Maqedonisë rregullën me U21, në fakt e para që ja pa hajrin është Federata, sepse në 2017-ën po të marr informacionin gjithë ishin gjithë lojtarët që shkuan me ndonjë përjashtim, po të them 90% ishin lojtarë që futeshin në ekipet tona shkaku i kësaj rregulli. Edhe bën karriera të mirë. Edhe Visari, edhe Besiri, edhe Nikolovi, edhe Spirkovski, edhe Vilkovski, edhe gjithë me radhë, po. Më thënë, kjo është pozitive, do të doja unë që në ligën tonë edhe dy të ketë tjetë e obligusme, dhe më thënë, dy ndër 21 vjetë të njësë. Se liga së tua është unë kësë... Edhe 90 minutë të ketë. Profesionale, po, pse jo. Njëri të ketë 90 minuta, qëtëri le të ketë 25 minutë. Po e ndrove Burgosët të njëri, ja? Po, 6 mujë, minimum. Po mirë, ose këtë që thua ti një regullë, në base shteti mundimë. Duke u tallur po i shkatërrojmë gjeneratat. Fiton kampionatin në kategori 3 dhe nuk ke lojtar në kipar apo të paktën nuk i ke vazhduar në ligë 2, duhet dënohet klubi. Ke bërë dëm. Nuk e di nëse ka bazë. Ke thith fonde, ke bën 100 euro, ke marr lek prej prindërve në fund. Morë ke zënë, ke zaptu vendin e parë rënditje. Po. Fator ne me gjeneratën 98 dalim kampion. Me gjeneratën 99 dalim kampion. Me gjeneratën 2000 dalim kampion. Me gjeneratën 2001 dalim kampion. Në gjeneratën 2002 dalim kampion. Do me thënë edhe unë 19 edhe u 18. Shiko, ti realisht ti personisht më ke lodhur mua, sepse unë baj kampion me kadetet, kampion me kadetet juniorët, kampion, pak edhe më ke mërzitur, do me thënë, gjithë duke marë, po me Beratin, por shaka të anësh, ku shkojmë të gjëra, ku ecim, tashi Berat nuk duhet të vendoj në siklet ty edhe, sepse kam edhe një kontribut përgatitur përjeton Beqirin, naturisht që kohë fundit më pak ka marrë publicitet në raport me Zekria Ramadanin, që ka fituar 3 tituj në Kosovë, me Ardian Nuhiun, 4-1-1, por pak, duke lisur nga ti, qka është problemi? Pak ekspononi, kënaqeni të punoni me grup moshat, që naturisht ka satisfakcion në vete, ju mungon guximi për të kërkuar diçka më tepër, nëse jo të Shkëndija tjetër kund, ti kishe një aventurë shkurt të Korabi i Dibrës, apo qka është puna? Ta s'po flasin vetë për Beratin. Unë personalisht nuk më mungon guximi, më mungon mbështetje. Ka me thënë kjo, sa jo i cili duhet një treneri tri cili ka nevoj për mbështetje, e njëjta edhe për ne trenerat e ri cili jemi të Shkëndija, e njëjta ka të bëjë edhe me futbolistë, do me thënë. Edhe ne jemi të njëjtën vi me ato. Edhe të ne, e njëjta arsije, do me thënë. Arsijet e klubit gjithmonë janë se Shkëndija pretendon të qënë shumë më larë, ne nuk e di e ndeja jemi të pregatitur në basë atyre dhe me thëmë për të dheqë Shkëndinë, edhe këto janë ato probleme cilet ne balafaquem. Po një plan për shembul, jo Berati, Ertani, Fatoni, okej, unë dalë dhe shkojnë fila në klub, apo kur së tajep besimin klubi jetë, vështirë është tajep dikushtit? Jo, tani... Kërkon pak... Grind kjo, përkërkom pak vendosmëri. Stop, unë duhet të bëj këtë, sepse tek e fundit në fund të rezulton gjithçka në karrierë personale. Edhesia sfaton, liga e dytë nuk funksionon ashtu si duhet. Do të thonë kjo është problemi më i madh. Unë pata një eksperiencë 6 mujore te Korabi, dhe do të thonë rënd, skuajnë gjërat në ligën e dytë.
dhe ti për të bërë diçka për dalë në skenë me rezultate në ligën e ditës është shumë e vështirë. Super e vështirë. Shumë e vështirë. Do të thënë kjo është problemi më i madh se ne nuk kemi pazar. Realisht klubet maqedone nuk marrin trajner shqiptar. Klubet tonë nuk është rasti po. Muki po. Unë nuk di sa ndjek i futbollit. Nuk është marr çati po smali, nuk është që ka tituj. Shumë sa. Unë nuk di në historinë e Vardarit apo Pelisterit apo Teteksit, ne cilët e dim, a ka pat ndonjë trener shqiptar. Ora na bllokoi muhabetin Makedonia Gjorgje Petrovi përpara një jave sepse s'ka patur kur. S'ka patur. Nuk është i parë, mirë përmendë ata. Edhe kjo. Po ai e thyen një akull, po qartë. Siç e përmendet ti guximin. Edhe Ardioni dhe Zeka nuk ishin mirë për këtu, apo jo, ne ishim dëshmitar. Njëjtit, 4 vite kanë titullin kampionat, kampion në Kosovë. Po, Zekiria Ramadani është kampion me 3 ekipe ndryshme. Me 3 ekipe ndryshme, nuk ka një shembull të dytë. 4 vite fundit. Të ndjekim, kam përgatitur një material për jetën Beqiri. Super ecuri për KF Bylysin Ballsh në kategorinë e parë në Shqipëri. 6 fitore maksimale nga 6 ndeshje të zhvilluara me një gol diferencë prej 18 realizimeve dhe vetëm një gol të pranuar në kampionat dhe 2 fitore me Auriku në kup për avansim në raundin tjetër. Ky është efekti i skuadrës që udhëhiqet nga tekniku tetovari Eton Beqiri e që për qëllim i ka vënë vetes ta kthej Bylysin në superiore pas vetëm një viti. Rezultate të bukura me një ekip shumë të balansuar në loje taktikë, cinizëm për rezultat kur e kërkon nevoja, por mbi të gjitha skuadër me autoritet e bindur për të marrë atë çka do në çdo ndeshje. Ky është efekti i Eton Beqiri, një prej trajnerëve më të mirë ambicioz të dal kohëve të fundit në rajonin e Tetovës, i dëshmuar si ndihmës të shkëndijës Tetovës dhe flamurtari i Vlorës me shpëtim durën e më pas, duke dhënë sinjale shumë pozitive edhe si trajneri i parë me shkëndijën në dy periudha, Renovën, Struga Trimlum e më herët edhe Gostivarin që drejtoi drejt inkuadrimit historik për herë të parë në elitë. Interesi i drejtuesve të Bylysit ishte prej kohësh me Beqirin që këtë verë pranoi të shkojë në Ballsh dhe duke shikuar ecurinë e skuadrës, duket se Bylysi ndoshta që në fund të gjysmës sezonit vjeçtor do të ketë pronetuar biletën për kthimin në superiore. Ertane, përmendëm më herët Zekiria Ramadanin dhe Ardian Nuhiun që po bëjnë mirë në Kosovë, por shohim kategoria e parë, apo thjesht me ranke dyta në Shqipëri, 6 xhiro, vendi i parë, shumë gola shënuar, vetëm një i pranuar, kalon turin në kupë, po bën mirë jeton Beqiri. Jo mirë, po bën perfekt. Tash jetonin e njohim gjithë, çdo herë ka punuar mirë, dhe ato që kanë punuar me të, kanë fjalë vetëm miradije për të. Dhe besoj që dia dalë edhe me Bylysin, ato janë ekipi superiorës Shqipënisë dhe kom pas të rastin të jem me të disa javë, por arsye dokumentacion nuk në firmosa. Ato tani kanë edhe fushën të re dhe janë në regull me parat dhe ato janë pretendent kryesor për superiore. Dhe ajo për jetonin do jetë një super arritje, pastaj do vazhdoj edhe në superiore në Shqipënisë. Ja ku e ke promovimin, atë që thamë më herët të bësh një qip sakrificë, guxim. Por realisht tek ne ajo ishte them arsye që unë nuk u vendosa të jam edhe të vazhdoj si trajner. Atëherë ishte vetëm një ekip apo dy, edhe dihet që ekipet maqedone nuk marrin trajner shqiptar, kurse e kundërta është. Ekipet shqiptare i kanë pikë dobët trajnerët maqedon, duke e ditur prej kohës kur kemi luajtur ne, i bonim me 100.000 Po janë gatshëm të marrin akoma të trajnerë. I bonim po, e morë edhe shkëndija në fillim atëherë e morë edhe Gjori Jovanovskin. Nuk ishte guxim marrë tjere. Edhe tani, Ardionin, është Zek, është... Pse jo, edhe Berat, edhe plot tjere... Berat! Që meritojnë respekt. U morëm vesh në fillim që nda duen emisione, më shumë dhe t'i themi gjëra të ftyrë. Ne jemi miq privat, por këtu i themi ca gjëra. Cili është problemi të ju? Realisht, ta themi hapur. Të shkëndia, për shemo, apo të Tetova. Është edhe Renova. Hiqe që ati posmanin që realisht koton më lartë, jeton Beqiri, Erhan Selimi, dy trajnerët e vetëm të rinj që o kanë udhëhequr ekipin e parë, o kanë qenë ndihmës. Nuk imponoheni sa duhet, nuk kërkoni, po çfarë është puna, domethënë kjo është fakt kjo që po themun. Domethënë dy emra janë.
jeton Beqiri dhe Erhan Selimi, qoftë ndihmës, jeton ishte fillimisht e nisi si ndihmës i Shpëtim Durrës në vitin 2014. Vetë pyetje vetë u përgjigje, dhe me thënë, të pyetja juaj e ke edhe përgjigjen. Motoja ime e njetës, faton unë du të imponohem me rezultatë. Mënyra tjera unë nuk dua, apo nuk e përmenda edhe ma herë. Dhe me thënë, bështetja gjithmonë ka munguar edhe mua si treneri ri për të bëhat hapin e fundit. Ndjeshi gatshëm për të bërë? Po. Nuk... Jo, nuk kam asnjë problem në drejtim. Edhe në punën e licencave jam ka fundi, nuk e kam asnjë problem. Me dokumentacionin jo, okay. Për 2-3 muaj, hajde më e them për 2-3 muaj. Po besoj që deri në prill do ta kem të përfunduar edhe për licencën. Këtë drejtim nuk kam asnjë problem. Nuk besoj se ndonjë trener nga shkolla jon ose un personalisht un e kam ëndër, jam trener i ekipit parë Shkëndijës, po gjëra tjera do t'ja lejmë kohës. Unë mendoj se rasti ndonjëherë do të më vi, edhe gjithmonë do t'jemi gatshëm t'jap maksimum edhe të shfrytëzoj ato raste. Po për gjëra tjera, i tha edhe vetë. Po mirë, Ertan, u bo Berati, trenjeri pari Shkëndijës. Ne po flasim për trenjerës shqiptar, ja si këto miqë tanë që kanë gjetë klube, janë 4 trenjerë, Shkup dhe të Tovë, që punojnë në klube tjera. Mare Bajrami, Makina Gjurqi Petrov, Bilis Balc, Jeton Beqiri, Zeko dhe Ardiani në Prishtinë gjithësisht... Ka qenë Lap edhe i Recepi? Gjengizi. Gjengizi Recepi, qartë. Super punë boni, po batatinën e njohim gjithë. Amira ju futë në batatinë. Po, 5-4 fitore, zlisi i shtërë. Gjengizi e pagoj, duhet të lëshoj vendin drejtorit, edhe drejtori për atëherë është problematik tjetër që mund të asjeroj vetëm Gjengizi. Ka tjerë, për shemu, ti the nuk bëhem trener, është Ertan Demiri, është Arben Nuhiu, është Burani Mërlau, është, më përmend, Bujar Islami. Janë trener, Halimudaj punon me moshat, ka qenë pak një kohë në ekipin e parë. Këta trener, do jenë gjithë kohë në kategorit e reja, që gjithësësi se na duhet cilësi edhe në kategorit e reja, apo ku the më herët të ikim Shqipëri e Kosovë? Po, si duke destinacioni ajo dhe jetë. Por, për të fillu, trenjerët nuk duhet të fillojnë ekip parë. Unë jam i ati mendimi. Si mbaron karjera, edukohesh, dal nga dal, merresh me fëmi, duke filluar prej gjeneratëve të vogla, çdo vit duke jetë për parë. Guti është të Real Madridi të trejat. Zinedine Zidane nisi... Aty ka fillu edhe Enrique, edhe gjithë jemi dëshmitarë. Luis Enrique, Pep Guardiola ishte Valdezi është aty dikonte. Këtu në Feyenoord ishte Van Persie. Në më thonë, ato janë dikun, për fillojnë edhe mësojnë, avash-avashtë. Nuk do të thotë se ke qenë lojtari madhë dhe pa tjetër keme qenë trenjer i madhë dhe të fillosh në ki parë. Ajo është gabim të cilin e bëjnë shumë lojtarë edhe digjen me njerë. Mendimi im du t'je për asë besojnë më shumë të kë prodhimi vendorë, se jo rastisht janë këta rezultate që janë duke i borë edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, trenjerët tanë. Berat, kur e ke vendosur vetës një limit, do bëhem trenjerë ekipit parë, apo do marrë hapat e Morim Bajramit, apo Jeton Beqiri? E para se përmenda, duhet të kry pro licencën, dherën prill, mendoj që nga qërësori, nga koriki, mendoj që pres ofertat, edhe pse gjatë këtia fatit kisha disa ofertat nga disa ekipet ligës dytë, disa edhe oficiale, por vendosa ishim pare ndeshjes ma i dukun, për tjenë korekt, desha ta përjetoj këtë ndeshje dhe nuk desha dal jo korekt ndaj klubit edhe ndaj atin e futbolizit. Dëboj autogol mos e kështë shimur. Nuk kjo ishte arsia e vetme cilë nuk u largova nga klubin këtë moment. Pas ka thirë ty, me kjo që më thua ty, pas ka thirë ty kjo besa, se mbeti patrenjer? Jo, oficiali. Edhe Voska ta është patrenjer. Oshtë edhe diçka do kësha shtu këtu, si që kanë problemin lojtarët edhe trenjerët, mendimi im, edhe klubet, duhet bashkëpunoj me menagjer, edhe trenjerët ta kenë menagjerin e ti, që ajtë ti boje marketing, ti boje prezentim, ti boje shtytje në një farë mënyre trenjerëve të ri. Se po, ndryshe flet dikush tjetër për ty, ndryshe ti për... Ndryshe ti gje edukim jashtë vendit,
të forcohet ai të akumulojë dituri të reja, të bëhet sa më i mirë, sa më profesionist. Dhe jo vetë negocohet, jo vetë të ofrohet, jo vetë, se është edhe si kleçme, ka plot trenjer, ju shkruajnë, jo letaro, ju shkruajnë, jo prezidente, jo drejtorit. Dhe më njerë i kryon atë imagjin e, si është ky. Do me thonë, ti vetë me atë lojtarin, ti më ke raport tjetër. Nese... Që ajtë ta ka inicu punën të prezidenca. Ti do të rish, si zotni, ka kushti jetë ti punët. Duhet këtë trenjer, duhet si vijesh. Shtë tem që të bëm një emision tjetër mungesa, jo vetë menagerve, konsulentve. Po kemi folë, këtu klubet kanë fobi nga menagerët. Ndërmjetësuesit. E shofin atë si utopi akoma nëse një menager reprezenton një lojtar, apo një trenjer, apo një ide e jep, ato, jo, nuk duhen se duhen të pronari vetë të regohen se unë e kumbo këtë punë, unë e kumbo këtë, fitojnë pojnë, pa ajo është shumë gabim. Po mirë, kur bëhet mirë, mirë, kur humbët, del di kushtot unë i kam fajtë. Vatë e më shifen. Dje, të djelen një dit me plot derbi, Barcelona mundet nga Real Madridi, tema e preferuar. Kënaqe? Jo, unë e jam e Bayernin, fatonë, unë jam rahat. Unë e kam klubin... Po mirë dhe bëri gol Alaba. Po, po, ato që t'ile dalen nga Bayernin... Sështë më? Sështë problem. E kemi atë... Direkt X. Edhe caci restoranti ku... Shqenë Shkëndija, dhe më thonë, u thotë letarve, morëm më shiko që të dua ka shumë, sa e pjesë Shkëndijës, dole nga Shkëndija, nuk e kemi këtë raport, x. Do shtë është derbi parë i cili ishe pak pa emocion, edhe pse, oke, Real Barca është derbi më i matë. Më shumë u pritë Liverpool, Manchester Liverpool së sajo, a? Në temë drejtën e kam shqitu pjesën e parë më tepër, jo, më tepër për kretë ndeshën Manchester Liverpool. Dhe 5-0, një super Mos Salah, po i shton pojena vetës e shef? Nëse do jemi korekt për momentin është futbolisti më i mirë në botë. Nëse do bënte Messi apo Ronaldo ato gola që i ka bërë këto 2-3 javët e fundit, Salah do ishte shumë e egzageruar. Tani mos jemi tema tjera, gjithë e dim se si funksionon bota, edhe mendoj se është kjo një padrejtësi. Ne jemi pjesë botës dhe kemi faj, për atë që ndodhë. Kjo është një padrejtësi që ka i bëhet Salah. Për momentin, futbolisti më në formë dhe më i mirë në botë, pa diskutuar. Kemi faj nëse heshtim. Qartë. Këtu shumica heshtim edhe problematika vetëm thellohet, futbolli ngec. Ti e përmende më herët menaxherët, unë të bashkova me ndërmjetësusit, marketing, PR, të gjëra. Gjithë shka jam të... Jorge Mendes, menaxheri i Cristiano Ronaldos dhe shumë futbolistëve tjerë, është një ndër bashk organizatorët e Globe Soccer Awards në Dubai. Arabët japin lekët, ata organizojnë. Dhe në fakt bëjmë qef, sepse nga 8 vitet, 8 herë shpallet menageri minimir i vitit vetë Mendesh dhe i e Ronaldos vitin e kaluar në kushti kur Messi e kalu me topin e artë, a i dha një titull që se ka fituar Messi, lojtari i shekullit. 5% e botës ta kënë parë këtë gjë, Ronaldo mbetet lojtari i shekullit. Kur ata e bëjnë më të mëdhe, kush jemi ne që nuk i kushtojmë vëmendje se duhet shtyhemi parë. Apo në këtë rast, nuk do më t'i përmendim arsyet, por e tha Berati, nëse Salah nuk shpallë më i mirë botës, janë arsyet tjera. Në Dubai jepën leket për padrejtësi, da e ti që është po ti. A e ka më nësi Ronaldo në taketa ti. Kjartë, më shumë reklamë, më shumë... Marketing, lidhët ajo me biznesin të tyre, me investimet dhe... Aty e kundër të është. Për mirë. Ta kemi shëndetin nërtan, të falendroj që ndajt e ko përqinë në Sportmania. Falendert, ishte knatësi të jemi me ju e dyve në emision. Edhe Jona, Berat, uroj që të kesh shëndet, sukseset, të realizohen planet të ndrë ty, bë shokve tu, shokve tanë për bashkët dhe pse jo, të takojme sërisht për të tjera suksese, për tjera gjëra pozitive. Falendert, fata, knatësia ishte imi. Ju vështë gëndëruar, ju falenderoj që këri qëndruar në këtë mbrëmjet të hënës bashkë me ne në emisionin Sportmania. Uroj të keni një aftë mbarë për të takuar bashkë të hënën arshme të njëtën kod njëtën vend, natën e mirë nga orë.